që Big Brother në hapa mrapa. Po, po, për qaj apë, rre tiktosi stash. Me i zërritë mrapa, unë nuk tu jam. Këshyrën, këshyrën kush i qënë për para kush mrapa. Po jemë në asë një qa këshyrën për... O, është doha qa, unë jam kundra teje, kam e rodhë kundra teje. A de që te mu nuk kumë delë ashtu që shku me ndu, e bjen gjen jesh atua... Ski qaj bo gomorit, bjeri sa morit. Jo, jo, nuk i bi as gomorit as sa morit. Te beritua me ato menyra tua immature. Mos e bën sa mor. Ti mos e bën sa mor. I'm mature of yours. Ai zoti madh. Ose as mos bën as kurban as sa mor, po është i shprehje. Edhe po them gjuhën se ishte ty fol me ato jo. Ka bim se po bres nuk as ti s'ke nevojë me bua avokat. Ky fol ça dën. Po. Le, jo, po më kalon temën që tu 1 sekond. Bres 1 sekond. Shumë mirë. Stilat e ju po bëni. Shumë mirë, Gjoc. Kimenaj të revotimi o myllë, musë i bikë shmanë njështë. Ka gjë, më një gjë kam i thonë edhe nese, edhe mas nese, edhe nese mbes, edhe nese iki. Po, njëta gjë. Shumë mirë. Se ti strategi më i madhë jetë ti, ti. Edhe dim fort mirë këtë gjë. Qa ma ke thonë jashtë deri mbrëmë? Ma dha mujna me fi, cikora, ti... Ja, ti, kur të kryo, do të gasos, mujna me nërë. Kryo, kryo, rejë, am ke thonë një herë taj abdoren, për çëm ke thonë? Që vishke ke kuptu esencën e vitë. Braderi. Po, si ke vishke vede me lullu e mas mirë ti. Po të e apo dhe? Jo bro, arte po me ato, du me fojtë diçka me to. Se s'po i kuptoj hish. Kito kjo bro? Jo më rrë është anë. Jo të krinaj të të jungë, zdi me lullu e janë, krinaj strategi maj madha është. Lullu e janë gjithë më meron prime. Ne ja të farë. Po jo, arte anë e konkret e sensë. Po nëse. Ki, po mbi i noti që u fut debat me gresë e tani dhe përmen stresin. Rrit dhe bërë, që në porri shumë ka kërëmi shumë katë. Po të ta jo më rrë, i në dhe më thonë, këtë ju debatu me gresën, aktualisht para një minuta, veçqovë që qora dhe, stresit i këthejet, anje, kret më abetit. Po mbëllë të e përshamu të satë sa unë falë, u shpeja ka bëndë, apo më ti me shujt dhe i sa të flasën me gresën. Jo më së pojë mbëllë. Po ti duke më qurë gjithë mu. Ke prezent kur ti kumë fosarën të ty që, po, po dhe, po, që tu kina qenë. Po në vishë me ty, pse ku të në vëndë. Po jo më se unë kur po bëjë ka bëndë për një kur unë kam gabim, diçka u quda artoni ma thanë syu, diçka shumë e drejtë. Po ti ki shumë gabime, po një shërë të kam thonë. Edhe unë kur folla, për shumë u quda e ndërhumja, e dha mendimin dhe, u quda gjithë kush, a kur fleti me dikone, s'pas kena drejtë me ndërhy. Jo ti, ndërhy sa që përmenë stresi, kur se përmenë të emri jam këtu shuj. Jo vëlla, e kam jetë gjithë mund me kësy ta shëtë shuj, ti më thëmë u shuj. Te kam dëgju shumë lafe dhe kum hesht, që një anë të gjithë. Se me nëzik i thonë, po, kom strategji. Ta është erdhë vakti me thonë, po, ke krejtë kërë një strategji, krejtë e dini që apo banjë. Unë e kam thonë edhe para kësi njëri 60% është jam, e 40% e kam strategji, kërë në ka pytë olëte. Nëse se mojnë menë, veshtë që ka i lderi edhe njëhet në dëgjo mami, se ti e shumë detajes. Ekstrem jam, për që ata edhe e thashtë, të asë që sa për e thashtë. Po, shumë një detajes. Dhe i kofi. Që sa e që